Ja, pra ka ardhur momenti për të gatuar. Për gjithu zonja e zotri këtu në zonë në MCN me mua Krenar Beqerim. Pas siklës, çfarë do gatuaj? Pasikës, jemi këtu për të gratuar së bashkë. Qa ke mentuar e të falenderoj sërish që ti ke angazhimin dhe tua punën tënde dhe edhe sot në zhjohë ku në përcendon me shepre nga ndeshime dhe përritë time. Sot për shokë që ke patate të në lajë të cilë, ke peshën kocë, ke një kërpu shampinjo, ardhurve të në të mërë kërgushme, që i kemi të komi sporit, kemi portokalli, mon dhe mamon një egzotik. Më të egzotik që ja, o një përenderoj shumë për te, të nëzërish, do ju s'jel një pjallë, në tonë filet të kozi në furë, me patate në kërë patate të ëmbër, edhe duke shëqëruar me përkundën sotel dhe me mango, dhe në lakën të Bruxelles. Atere, unë më kërë gjithu dhe ju e sërë, kemi në gjithë, a vërë në duaj të kërë. Unë këdoj me në kërëmi dhe peshku, Forë për gjithë të nëshikus, ne e kemi apë në temperaturë 200 gradë, nga duhet të të marë tavën, e kemi marë tavën e sotë. E dhe tavën në mitu, e dhe shokën dhe esmeralde. Kam në duhet të fokusëtëri detajnë, duhet. Nuk e pase pasuar në lëve, e në eqë fare që atë në cëmarit, e në kapë në lëve. Lajve dhe filetot, e në pasuar, dhe eshku. Po, po, që në të mërë pasuar, dhe në eqë atë në cëmarit. Shefë, ato shefë të tu, atë shtë të gamë, në të pasan në rezotit të nukë, që në të të bërë. E në antëm, dhe në premi ahet. E dhe, u shë një përshë të të gatuar, Alasha, alasha, e më të shumë alë përshë. Në të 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 përshë. Gjithë se edhe tri, kjo është në formë në shakac, po dhe për ju që me ishtin të përbërë një filet dhe ti. Gjithë po me në peshu, duhet të gjami. E smajnë me i folja pak sot, se duhet të gjithë të gjithë, mu të arvi një amatur, një një vajtë që ka të bezi që punë të gjithë. Që e në smajnë të të më gjithë? Pa. Po që në zinë që të gjithë të gjithë? Absolutisht. Vajtë dhe shokëm, se dhe nga për Në shëmë të tjetë elastik, dhe të bëjnë shëmë. Dhe më thëmë, krajonë të të gjatë, dhe dhe që mire, që të shka. Kjo është me të mire, së në. Ja, digëm e së rrëndë, së si do të të tuaj. A të ashe? E të cëpit. E të cëpit. Dhe të përmë një. Shumë. Po pa, i heshme dhe të pjesin e halë. Shumë. E që e të përkër të djeshën, ka për të ndojshë të vërë të vërë të vërë. Më vonë, a vjetë e shtëpije ose punë, mund bëjmë një buljon të njërë dhe i rojmë gjithmonë të... Një sup të mërë këmërshme. Sup. Ja, ba, shohet e së rrëtë, duke e që halët. E së rrëtë për të vërë dhe unë një për të zirë. Mendoj që sa më shumë, erëzat, do më thonë t'i dhe shpërdo t'i dhe t'i shumë nga kohet edhe i kërshia. Sa më pak, ka që më mirë dhe t'i... ndihë më mirë, pjesë në produkte dhe. Indaj. Ja, dhe t'i dhe në sërashë.
Da, da, da. Bravo. Avanul cu sătate, cu șinia în mine, dă-te anume acele produse, iar mă zici ca. Tu nu ești de acolo, dacă ești de ce șură? Nu, pentru că ești de acolo, dar nu am mai multe. Era fost așa, vechi, mă. Totodată la vin când vreau să fie capăt. Aș dori mai bine pești. Crema, pro supra, la șpa, la stick,
Eu tocam în setul de somn.
extra larga. Vuelvo a cortar. De fapt, pentru că mi-am dat de două ore, de fapt. De pește. De pește, de două ore, de fapt. Atunci, când se duce Ceea ce vrem la drumul, pentru că își vor întâlnești.
Ne dajmo na sebi. Evo da više. A te rete kaj ne dobro dobro. Nešto je ono. Ja gledam da će se. Da, mi dobro mamo ne se početi. Ne, pisa to, nu se vedeți. Să ne zic, ha? Ne, nu fac. Nu vii la dătii, nu mă duori. Nu așa vă cred. Așa vă cred. Le Shaj të një datë, atër e të shqyrojnë e njëtër e shkut dhe tamë. Atëherë. Pa haska. Ska problem. Të pula se të. Kërë në mango, pa në stikë. E ti të i komplet të bajë. O kërështë komplet të ashtë. Në gjithë dhe. Ce e tot de posovență, ce nu ies? Ești tu de pură de smai? E o să te la toată nu ies. E mare de tot era să vină. Dar o să vină și el. Edhe produktet që
në partë jam pajsa të shëndetshme, ashtë dhe qëriur dhe shëpunirat peshët. Pas taj më patate e ober folio më bollë, të më të që më ka përdojnë më përdojnë dhe... Më në temë shumë e smerata që ti ishe e bajnish për tu, sërish, pas e kemi një në angazhim dhe to që me natëmë e ambasere, të dërë shumë për iniciative që ke marrë një shumë për gjithë bazët e reja, si të të qajtë një jetë dhe të jetë një leksion të mirë që një dhatë të gjithë dhe pashë më shabarë dhe tu, që me punë arë një gjithë shka, dhe për të recet të thjesht, të punë, dhe pakë një dhe në shumë të shëndetshme, dhe falenderoj dhe ju zonë e zotëri që në dojgjit dhe përshdoj që përshdoj pyte mund përshkuar në Instagram, të kërnar në shëri dhe në Facebook, në të akosh